Katër nga gjashtë të dënuarit nga shkalla e parë për protestat kundë rastit, mostra janë liruar për të mbrojtur në liri. Me qenë se gjykata e apelit nuk është prononcuar e nde, për vendimin e gjykatës e shkallës së parë, katër të akuzuarve është ndërprerë para burgimi, i cili nuk mund të zgjatë më shumë se gjasht dje dit në rase nuk shpaloset akt vendimi final. Muarem Bardhia Adem Abdullahi, Muarem Isa dhe Rami Buqi do të mbrojnë në lirin, dërsa procedura gjytsore do të vazhdoj të zhvillohet. Për dy të akuzuarit e tjerë, Arjan Rejepi dhe Enu i liazim beten në Burg. Janë liruar 4 nga 6 të akuzuarit për rastin e protestave kundë rastit Monstra. 2 nga të akuzuarit, për tyre njëri është klienti im, nuk janë liruar sepse për ambajtje së para burgimit, kanë dërguar lutje dhe janë pajtuar që të fillojnë me vuajtjën e dënimit me Burg, deklarojë lupë që Veselinovski avokat. Familjarët e dy të dënuarve që nuk janë liruar e ndë e prisnin sot për e burgu të shutkës lirimin e tyre. Me gjithë avokati Veselinovski shpjegon se për ta nuk do të vlejt detyrimi për lirim nga para burgimi, për shkak se ata kanë ndërprer para burgimin prej disa ditësh me vetë kërkesën e tyre. Pritet që brenda 10 ditësh gjykata e apelit për fundimisht të marrë vendim rreth këti rasti aktivizimi i nenit që ndërpret për aburgimin për shkak të vonesis akt vendimit të plot fuqishëm është rast që ndodhë rral në praktikën gjytsore. Si pas avokatit mbrojtës Veselinovski, kjo dëshmonë dhe njerë efikasitetin e dobët të sistemi gjytsor në Macedonië.